Të ndërruar shikuës, mirë mbrëma. Qindra bend votime edhe këtë herë, ju në nështruan procesit të rinumrimit si pasoj gabimeve teknike e edhe tendencave për kesh përdorime nga komisionarët. Ndryshe nga zgjedhet lokalit e vitit 2017 që nuk ishte asnjë të denuar nga PZAP-ja, nga zgjedhet e 17 të orit, nga kjo panel u denuan një mbëdhjet personat të cilet në 5 vitet e ardshme as nuk mund të garojnë në zgjedhje e asë të jenë pjesë e trupave zëdore. Së pak unë një mëdjet persona që në zgjedit e 17 të ishin kryesues apo antar të kshilave të vendvotimeve janë dënuar nga pëzapëja. Përshka këtë keq përdërimeve në vendvotim, ata e kanë të ndaluar që në 5 vitet e ardhshme të jenë në garë zgjedhore e edhe të jenë pjesë administrative ndonjë organi zgjedhore. Si shkak i keqë përdorimeve, por edhe si pasoj e gabimeve teknike me mira dhe votime kanë shkuar në rinumrim qysh nga 2009 dhe risot. Vetëm nga zgjedit e 17 të torit, procesit të rinumrimit i anë 357 vend votime. Prej viti 2009 dhe deri të procesi tashëm zgjedor, kemi vrejtur se arsujet më të shpeshta që qoj në rinumërimin e një vendvotimi me vendim të Komisioni Shëndror të Zgjedeve mund të janë të ndryshme që nga gabimet teknike dhe deri të mësë përputhja e votave me subjekteve politike dhe kandidatve. Kemi hasur raste kur kandidati ka më shumë vota se si subjekti politik, apo edhe kur kandidatit kanë vota por jo edhe subjektet politike. Në këdë i thonë se këqëzoja do duhet të kishte një listë të zez në mënyrë që personat e njejtë që bëjnë gabime apo edhe keqë përdorime të mos mund të jenë më pjesë e proceseve në të ardhmen. Zgjidhja me mirë do të ishti që këqëzoja të bëjt lërsim të performancës dhe në rastet kur kemi të bëjmë me gabime njerëzore, pra ata të jenë pjesë e listave të zezë, ndërsa kur kemi të bëjmë me manipulime, sigurisht të ndi rrugët për mes dhe panelis gjëdor për ankesa dhe për Por në KQZ thonë se të gjitha ato vendvotime për të cilat egzistojnë dyshimet se ka pasur tendenca për manipulime dhe shtrembrim të rezultatit zgjedor, ruhen derisa organet e drejtsis të përfundojnë shqyrtimin e tyre. Mësë shumë të kutinë në rinumrim ka registruar procesi i vitit 2017. Ga 2505 vendvotime, numrimit e ishin nështruar 1127 prityre, por në ato zgjedje nuk ishte pasur as një person të dënuar nga PZ.